Chinese? What movie? I got it. Yes. Не должен говорить, по если по гнатору. Ну говори, что по боку на ты гнатор, а дальше что они не бросили зубами. По не бросили волята. Это тебе демон бор. Это ай че юка казува ты зубами на ты гнатор. Ай кисбалиохму. А куни шабаналия и Kur ishe të rameti për vikin, për të ne bashkë në Gjermani i pakuhe, u në këtë ishe të bashkë. Edhe ata të që brejë më në këtë ka pori, të është shkuna, a këshon, të është në mollë dhe shkuna me. A i se të vallë, e se të ne të këngatari di, dhe një bajramen që ka pibonje, që i kënjërë, se të me kënë kënjërë, shka po nuk e di, mi që di që i kënjërë, se të më së këmjë të pykë, shë E ti hypin kjerë një dy vetë, djemë tri për Gjermënia ta. Shënorë Gjermëni të punonë, shënorë me kjerë një farfuar një të mirë. E ti hypin kjerët, e në gjohë të ora, po në gjohë të këshomë, se dhimën, terë. E vina të të gjami nja, djenë një bonë e së. Një shkoj që lua, e djenë, po të gjohë nërë. Ata amë, aje. Dhe të, ku kanë shpikë nga thorë për të në bojë, Dhe që jo, man, bojë të shkohë nga thorë. E shohëja të të një ato që më në thonë, e këtë në bojë. Për të bojë vërë vërë atë, të hinë kërë dhe të qëtër. Pi bojë të. Po të shohë, bre. A, bre. Të je bojë të. Po. Dhe ta, a kohë nga thorë të në bojë. Po, mërë. U ka shpirë. A shkëri që të shdojë në rrugë të dinit atje. Jo më gjithë të të përbjet. Paralinë e kërë. Po, e ka që të anë, jo të përbjet, me thomë, dhe që të jeshë. Ja ta ma shkoj, se aty një për të lojë, që të shurdat dhe akun e a që shabon e rame di poshë pijë, se të ajë shkojnë, e bojnë zonë, ku delë ajë. Hajde për djemë, se jo për të kënë atorë, se të kohë. O, e se kënë atorë në thonë në anë, se të ma udhën atje. Ata të panjo shumë, Mas më zgodhë, i këshin përgjët, të ajdini, ajdini, i këshu atë i lozi në Ahmed i porë, për i dhajnë, që dhe i barëm për në gotë, se për shkurë kërish në dorsë. Na këshëm do vësa fjerë, atë janë i këshna, bo më në gjotë, ma t'i janë. Edhe, bo në gotë, na një unë i tha, për më sa fjerë, tha, për shkë barëm, tha në dorsë mërë. Tha, nësë pa shkërin, mërë nësë këshu mas pasohar, A 400 qesë, a di që në gotër. A të përbur të më pëdja 400 qesë, të rikë të dhe përna dore. A në shumë të ashtë i orë po përshare, të rikë të dorë shumë skemina. Jo, të rikë të dorë shumë. E ma të zgotë shku. A të këshin hongër të orë, të këllin për e dorë të hefë. Shku më në ajdini, nuk e di ku shako me veni. Me thonë e lija nështë, stikë. I shku një regjansoni aty Rahmet i poshë birdi, kujdestori i dashë më saj. Ty një kanë pasë shumë regëllë ata. Edhe unë gjëmë na, dorë këtër, jo këmi, unë dorë, në kërë unë ka qaj. A i regjansoni e pëshyrë mu e rajdini. I shku më dhe më se pari më shetje. Që më në më dhe që më po dhe kërë i shku më atje. Që ato në gjyshme, që në gjyshme, e i tëri natë. Dikur thash, ha, pra thash, o ta mërmenja, këtë thomërë, ati e rrësojnë, ambet i bërë shpinë. Tha, Allah, tha ti, gjëmë, tha, më mërë shumë, pa, tha, këtë tha, do të zekë, tha. Këtë tha, do të zekë, pa, i. Allah, thash, këtë do dhe thesë, pa, të gërë, thash, anë i për pas të rrë. E unë, thash, së këmë në ujë, thash, ta, për një për pas të rrë, pa, thash, për e. Edhe pa, kriuj, kur, mor, shumë, nuk në thënë, pra. Shurën e unë pohësh aty që kështë pas, që se një kënë shku atje. E në kërëkohë se era shku më në masalit e ferikës dhe këtë. Në e punë e shku, dhe shku më. E për në mërë një unë në kanak. Parë të është marë, një ratë marë, do në kalabalak marë. Pa, dhe dhe që dhe. E për në mërë një unë në kanak aty në kërëkohës, gjodhër, haqijër. 120 vjetë i karnu bëvaqë. Një një gjeshe, një shejtë.
Edhe shkumre nga nga ka i shumë e tha, me të kënë atarë të mbaj. Nese ma zarë ke pare ime, pa pim qaj e pa lupë letrëve saj. Sërë, të pusin ti. Por, vëtë zaba, i shumë e brahen, e kishë bu një kaftjallë, po o të pëtra bazarë. Unë edhe që shtu pi kaftur, nuk ishë në të bazarë. Hen den, hen den. Kishë pru, vishaj, kishë ditë, të natë mirat të zotit, së gjithë për rritër, mirët grinë, të një salate. E kishë pru një bakallë tombet, tri vuët zi dhe tri bazi. E kishë mund shtërë bazarë. Mirë për kërë shtërëjt me rohër në këshëmë, atërë të rindoj astak, se ishim me penja të gusës. Unë edhe si rohër, ma zë unë i frëmë. O, pëllam shumë e drejtën për bushë. Qe për qedrë pak, qedrë pak, si shumë i dhejtë, e hujë që atëmë, po atë astak të theknës. Po, të fura ta. Ta, mirë astak, më zonë shumë një. Më parë sa mojtë ajo që herë, më kështë pasikje, dhe me këtë pejkje asohje, më rrë asohje së njëna këtu, dhe që të dhurë ma shokënë. A i hindi. Ta vera ma që fjetin, që tërë po përë zotë të dhërë për e qëtër. Tha dhe a hindi, tha të me të vetë, dhe shka, tha me shka shorë zonin, tha në sabah. Tharë vëllohet, tharë në pijë bakalu, tharë kuqurë, tharë të një zotë, di kur onë e kurë, adi. A më thamë pa dhe vetë për i me, tha se ku më përgatit, tha se shka që të për s'përgatit, tha shka për s'përgatit, tha në të shyre një e kërë shohë, shka me bo, pletë trabatore, tha në të mirët e zotit, tha shka pas ke qëllu, tha se sa pa që do këmë ka fjole. Po vetë me veti pa shka zotit një qenë, që kur tash të shumë, që kur marë. A di një me nëzmijen, po, nëzmijen kërë kësh. Pakir ju shkërë ku unë i përbjerë të kjerë. Duhë edhe në pak edhe u këtheja petë për embe dhe u këtheja të kërë ishë në rahotë, dhe e shkërë ku unë i përbjerë. Ta, a të shkërë si këtë tomë, po të thërshë, i duhë. Ma që i li vë thërë tja the një vore, po të shkërë tja. Ta, shkërë thërë një tri lukë. E ma fërë atë e shkërë. Si në vërë tomë, në kërë Aj, pa t'kina që po kur, po s'u ka po makia, dhe. Veq atëherë që ishë shkonë, mija ata që lëpshin vuhe, lëpshin shkonë. A, pa t'kina që ke. E, mo, nuk u ka po makia, dhe. Shfa ma beti në bëjshme, në zonë dhe orë kërëshet, se valoj. Dhëtë me nërru shumë atarja që në kërë mërë respekt. Me dhije. A, u. Shte në stashtë të kërëtarë. E, dhe, dhe. A, për në kalëzë? Sandola. Aha, Sandola. Po Sandola se duhet një kohëra këtu. E di e në. Erdhe këta djenë për punë, erdhe. Otër. Edhe... Unë e s'pa di që, po më këta telefonë, e kështë pas ka duhet, unë e dhe të që vijim në ali. Ma që ju zëdonë tësë. Rorë me fjesë. Aja shumë që përshë ditë në përëbërë, kështë pa ditë dhe që vina. Qile të një thore të është. Po e të vizinja, që doja më rohë. Ja tha, sa më të të shpleje, që të tha më vinë djerë. Urëbërë, tha në të janë tre. Tërë po të pa vike njësër të është. Ja në flemë, sa më të njësër të pa shumë. Po shumë i bërë. Ta ja, tha më nëzë. Dhe e qërë me fjetë, dhe si ku më rrë sharë. Shumë për këtë gjumë, shumë adhë në vërë të të kurë. Majë në mire pra përshë. Erë dhe tali. Erë dhe në kështë prokë sa kje, sa shi qia, që për loda, pa omë na. Në po gojë për shumë përth, përth, për sa kje. E kofë, dhe se pa të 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 Pa thurë, Bob dhe në me shku, pa thurë një djoli vlajt ma herë, si ta jupa. Edhe në me shku me nejtë, pas jupa. Thash, anë i për Bob, thurë, po, ma s'keni thurë me vijet, tja dhe thera, thashe, në me shku t'ikon, thashe, nuk i dija kom njafë, adi? Jo,
u përbohë ka nga 4 veti me orët. Dhe tërë, kur që të kotrit, ishtin dhe të urgje, pa ta ka 5 serbi bo një zetë. Ah, bërë, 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 Ka qëto të verë të e në liru, tha t'i prunë, tha dimrit, tha e verë të e këmi prunë një kësofi, po që i zme, tha shpo e di. Ja tharë po përshë, po këna misa, ja. E që do? Po përshë e do. Se ka një bëgjë. Edhe po, si që ashtu e laj, i zë t'i shpijës kërkojke. Po punë, ishë. Jë diri ma shumë, ma shumë diri ju. Ebrahimi dhe dhe dhe. Ebrahimi dhe dhe dhe. Ate me mori shodi për shku karoqe, u thumë, në dolore për tje, po. Dhe për shku me mi i këllambaq. Këtë mi thonë, jo se u këtë u, ka për shodi, këtë në orë atje. E në shërë shodi këtë dhe i këtë i ka. Kështë për shku në bëhë gradë me këshyrë zvezda dhe partizori. Ljushë, po, ljushë me tërë. Atere. E të le shodi në orë. Boba për bënë, vokë si si dhe të I thetë në unë, më në të bukotë të tjeshe Ibrahim, dhe i brekuja, dhe që aje, o të mikë të lëmbëjsh. I mërë më bëjë brekuja, të bukër mja që në orë, shko në orë, shërë, shko, thirë, shko, o, Ibrahim, shko. Shko të atë jo? Ibrahim i për Belgrad, jo shko të se ka po esh, si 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 ka po E këthejët bova në shpejt, dhe pas ka shumë shpejt e me homër bukër, ja unë të bukë më një të edhe mojt. Vjerë shpejt, jo, të të nëmë nësa kohër Ibrahimi. Jo, mojë, a jo të mi këllë mëjt, që për këllë mëjt, pa të asë i shratë në orën kërbun, të asë o thirën një akumon, të asë ka një eqë. Po të ojë sa orët. E bojë marë bukë, ka pas ka shkua, sër hodhe. Vjerë bosë një shpejt. E për ka zë boba, Ibrahim i brez, për më shumë e mi ka lëmbojsh të dhe sësh në orë. Ja, o për boba, Ibrahim i ka shku në Beograd. Për shku në Beograd. E gjumë partizori dhe zvezd. A, da e për të shumë dhe zvezd. E kënë Beograd. E akon, akon. Kërë gjithë shotin? Ako pun të orë. E tani shoti, kërë mi shku me prej kalambojsh, një kemi gjithë shoti. Tani bo, vajtëm këse ke kuma shoti, pa Ibrahimi më në orë, kërë një kërë ka një majtë. Kërë shku me prej kalambojsh, një gjithëm shoti. E zjada. Fobre, fobre. Ja, po punë të orë e fërë.